Ka filuar sot në Gostivar rinovimi i shkollës filore bashkimi e cila për një kote gjatë për balej me kushtet të vështira për pun. Vlera e fazës e partë të projektit kalon 100.000 euro, për ndryshe për 1.700 zënës si i shkollës filore bashkimi të Gostivarit, viti ri shkollor do të filoj në objekt me njëjë të reja sanitare, dyër dhe dritare të ndruara, si dhe qatit të re, deklaroj kreu i komunës Gostivarit Nevzat Bejta. Sot të patënderin të kemë në vizit në kabinetin tim, dhe Ministrin e në arsimin zotin Safet Nezirin dhe bashkë dolem në teren që të vëzhgojmë punët të cilet janë duku zhvilluar në shkollën bashkimi dhe besoj se deri në filimin e vitit të ri shkollor do jetë e gati. Pas ta e njoftova za vend me aktivitetet e mija si kryetar komune që i kam vizituar gjitha shkollat në qytet edhe prej një shtatorje dhe shkollat tjera në për fshatrat më të mdhaja që kemi. Ne e tashmo veçmimi duke vazhdur me këto punime, në të tovë në shkollën e mes Mikreli Peqinoviç gjithashtu ka jënë duke punuar në fazën e parë dy shemet në atë shkollë, në fazën e dy gjithashtu atje do të interminuat dhe do të rekonstruat, edhe në shkollën fillor në 25 më të rëthinës e shkupit. Projekti në fjalë që është donacion i Bankës Evropiane për Rinovim për dy fazat të realizimit të cila duhet të përfundojnë me një shtator me objekt komplet të rinovuar.